Krahas rikthimit të fuqishëm në muzikë, Luizelli është futur edhe biznesi duke hapur një kompani për produksione televizive edhe në fushën e argëtimit. Sipas një ekstrakti nga QTB, thuhet Eili ka likuiduar detyrimet që kishte ndaj përmbaruesve dhe bankave nga viti 2019, ku ishte sekuestruar ky biznes. Ndërkohë në datën 21 prill të 2022-shit i është hequr sekuestro, ndërsa më 23 maj në 2023-shin ai ka ndryshuar veprimtarinë e tij. Prodhimi i produksioneve televizive, spote, konkurse muzikore, festivale apo aktivitete të zhanreve të ndryshme artistike, sportive e të tjerë. Organizime masive eventesh, koncerte, indoor-outdoor, promovim aktivitetesh dhe biznese private në media vizive dhe në media sociale. Këngëtar, solist, realizim klipesh, artist imazhi e të tjerë, thuhet në dokumentin e QTB-së.